Me përfundimin e festave të fundvitit, euro ka nisur të forcohet kundrejt monedhës vendase. Sipas agjencive të këmbimit valutor, moneda europiane dhe dollari amerikan ka fituar pikë kundrejt monedhës son. Forcimi I euros pas festave të fundvitit është një tokuri që përsëritet çdo vit, por gjatë viteve të fundit për shkak të krizës europiane, kjo luhatje ka qenë të vogla. Kjo pasi fluksi I emigrantëve që janë kthyer për festat dhe ka qenë I pakët, po ashtu edhe sasia e valutës që ata kanë shkëmbyer. Kursi I këmbimit të euros ndaj lekut ka mbetur në kuotat më të larta duke zhvendosur ndjeshëm edhe monedhën vendase. Kështu sipas agjencisë së këmbimit valutor Yldon, me ardhjen e emigrantëve për festa, pritej një zhvlerësim e monedhës europiane, por kjo nuk ndodhi. Ikja e emigrantëve ka ndikuar dhe në zhvlerësimin e monedhës vendase lekut. Si për pasoj, euro ka pësuar një rritje, kjo monedhë blihet me 139.7 dhe shitet me 120.4, ndërkohë që dhe dollari amerikan ka pësuar rritje. Si pas agjensis Yldon, sasia e euros së siel nuk ishte e madhe krasuar me një vit më parë, ndërkohë që bankat për të mbyllur bilancet e fundvitit kanë bler valutën europiane, duke bërë që ajo të mbetet sërish në kuotat të larta. Parashikimet për eturin e lekut kundrejt euros mbeten të vështira pasi kursi këmbimit nuk po ecën në shtratin e tij historik, por po ndikohet nga kriza e cila ende nuk është larguar.